nos valores depravados de. Trigojia e famshme futbollistike, babai Boban dhe dy djemtë e tij, David dhe Dorian Babunski, pothuajse të rjetën e tyre kanë jetuar në Spanjë. Megjithatë, më 11 dhjetor, këta në vend se të votojnë në ambasadën e Maqedonisë në Madrid, do duhet të vinë në Shkup për të votuar në lagjen Kapishtec. Televizioni 21 erdi deri të kjo informat pasi disa banorë të kapishtecit në njoftuan se në adresën e tyre janë registruar edhe tre personat të tjerë të cilët banorët fare nuk i njohin. Për këtë, si që thone, kanë njoftuar Komisioni Shtetëror Zjedhor para disa muajve, por deri tani asgjë nuk është ndërmar. Edhe të të djetë vjeqarja e pensionuar, zonja Lubica e cila jeton në lajgjen Karposh 4 e ka të njëtin hal. Ajo është befasuar kur vajza e saj ja ka të regua listën zjedhore në të cilën në adres të saj figuron edhe një person tjetër me emrin Rahilka. Doj do e dva, pa ti volonteri, së spiso Dyher erdhëm vullnetar me lista, u thash se këtu jeton vetëm Ljubica Spaseska, por kur erdhëm përsëri në listën e tyre ende figuron Rahilka. Kjo grua nuk e di ku jeton. Fëmijet e mi ishin të shqetsuar dhe e njoftua në Komisioni Shtetror Zjedhor se në këta adres jeton vetëm një grua dhe se nuk ka antar tjetër. Nuk e di se si është bërë kjo gabim. I jetoj në rrugën Aco Karamanov, numër 19, si pas listës zgjedhore, me mua jeton edhe Vladimir Hojbner. A e një dikush nga komshit? Më ndihmonit a gjemë, thot para kameras e televizionit 21 një Darko Gigov, a i sqeron se problemet me votuesit e regjistruar në lagjen vod në të shkupit, filluan me ndryshimin e emrave të rrugve. Kur në web faqe e shkruaj e emrin tim në rrugën Aco Karamanov, më dalin edhe personat të tjerë, Kur e shkruaj adresën e vjetër, Vodnjanska, më dalin emrat e fqinjëve. Kur e shkruaj numrin amzës, del emri im, por kur e shkruaj adresën e vendbanimit, dalin edhe emrat të tjerë. Një far Vladimir Hojbner, diçka njajshum. në gjajshëm. Në adresën e diaktuale, Krahas Gigovit dhe familje së ti jeton edhe familja Kolishevski. Televizioni 21 kërkuj përgjigje nga Komisioni Shtetëror Zjedhor se për qfar arsyesh edhe pas dy muajve e gjysëm, pas i zyrtarishtu njoftua se lista zjedhore është e pastruar, në të ende egzistojnë problemet e vjetra. Në biset telefonike në udha përgjigje shkurt se registrimi i qytetarve në një adres të caktuar është kompetence Ministrisë brendshme, dhe se Komisioni Shtetëror Zjedhor nuk mund të bëjë asgjë. Nërka nga Ministri e punëve të brendshme, fillimisht kërkuan që pyetjet ti marrin në rrug elektronike, që më pas, si që thanë, të vendosin se si do të veprojnë në lidhje me kërkesat tona.